Tjetri, çuni! A je juria ti? Dil be, dil, dil, dil! Dil, nga, dal në xhihila po dal, ha? Du mu bo, yll, du mu bo. O, djal, ec te gratë, dil, ec, dil, ec, ec, ec. Ue, nuk po dal, ja, është të bani shtu më knu. Që jetë rreth, jo, po normal që është du. Dil be djal, ec, farë të mund ti, dil të i vogël je. Jo, më, kush i vogël? Ti. Jo, më në kofsha i vogël, jem men i madh. Edhe herë për vetë, ja veni shtu me knue. O, që të është, që të është, qëre. Po ta jep mundësinë veç një herë. Ha. Boni gabove, që në shpi, a u bo? A po do me ta knue, me ta imitu cilin dush këngëtar, a po don? Kon imiton me ti, kon imiton me ti. Imitoj këto bre. Kon bre, kon. Ngoj bre këngë këto bre. Ngoj e ki veç pak, veç pak, veç pak, veç pak. A, Mahmuti, Mahmuti është. Mahmuti është. Është Mahmuti vetëm me shyhretin, qyre. Je me lulin kësi ovi. Çuni, Unë, emrin fal? Dërgut! Ku ki pa për dërgut këngëtar Allah hiri? Deh, dil, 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 dil. Në me çfarë do? Ama dim në mësim s'bën hajgore. Poshtë familjen ama në mësim. Dje s'ka mundësi, s'ka Poshtë familje, poshtë kekun, poshtë stacionin policisë 4. Poshtë katin e dytë të spitalit grave, poshtë emergjencën. Poshtë kerret e policisë Golf 4. Poshtë emergjencën e spitalit. Pa, a? Emri i nonës. Emri i nonës? Ja, ja, nona nuk vjen me konkurru se s'ka kohë, veç dërgo të shkruje. O, djal, emri i nonës tone. Vjellza! Datlindja? Datlindja me 15 5 1992 mas shkolle. Qysh ke datlindja? Je, këtë nuk e nonës, ke ke jam, ja, as nona vetë nuk e di kur e ka datlindjen, nëse po bedin për to, për nona më do këtë ka lind para ditën në ora 10, kohën e lajmeve. Kohën e... Mi, le, le këtë muhabet, le këtë muhabet, le këtë muhabet. Hajde, vazhdojmë, çka na ke pregadit sonte? U, pasha zoti, sonte s'kom pregadit, kur që veç, që je unë shumë shkejta ma një hamburger. Me na pregadit kështu për konkurim? A, me knua? Po. A, po mëre, a po dënë? Koko. Ngëm bre, ngëm juri, juri, ngëm. Nuk jem kashta vetën bre që të kongë. Ku je kashta vetën? Jem kashta vetën pasqyrën korridor edhe në operë. Po çfarë operë, a je normal për operë ti bre? Pasha zotit këputi operë. Qaty është vetën, qaty është vetën, për një me. Po çfarë operë bre ti? Hajde, e gati. Pa. Jeri më se sjell moje një vend. Hajde tjetri me në komo! Ah, ku je Prishtinë, ta unë, hello, shkën! Çka the? Ta hongsh, hello, shkën, tha! Ja hangsh komunën, ho! Ha zoni mos një Emnin! Emnin tema? Ja temin! Jo, tonin s'ta di më vro, vallaj! Emnin tonë, o djalë! Tonin! Personal? Po! Ja, emnin tem kështë e kam palidhë, shpë ta tham këto, këtë emnin artistik që kam. Hajde, që ki? WXF Remix Capital 12. Çka o më ky emën si me konë thirë me ndetë ndaris? A je budalla? Emnin nonës? Emni nonës, Po. Ja, me pa lidhje me ta thonë këtu. Hajde, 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 hajde. Nëse po m'vjen marre për atyne me ta thonë këtu. Haj mi hone si je? Po. Mos baj gore. Veç pak në gash nalt ki me shku, nalt ki me shku. Qa për gjemi honë në? Si figur. Je i kum go, vallaj. Mirë, për sonte çka na ke përgatit? Sonte unë kysmet kam me knu një kongë të mirë, do ta knoj këngën e Selën Dionit. Që Selën Dionit? Pa. E, e, puthi, bre, këta së më Bravo. E, qysh e ka emnin konga i dashur, konkurrues? Konga thirret sa më ka marrë malli me të po! Aja po të në shqip ty! Se ka ja e Malishevës ka ajo! Lekët më vetë, dil jashtë! Mo bre, U ky! o dovjem, Jashtë! o por zotin, As një zonë nuk e du! Lutna, S'kisha o lutën. të o që që zgjidhi bre, zgjidhi bu ma Ua, lidhi! O që ja bëj një herë kënë kështu? Ja bën. Që ja bëj edhe një herë? O, kësi u shumë dhim, Po të dhim pra, nuk ka shans! Shans nuk ka! Hajde, urna për jashtë! Juri, që bre, unë e kam një gru të mirë, Po e e- gru e është e mirë, e modhe, o, o më ka bo be, që s'bo është yllë, Ka të ka bo be. që s'bo është yllë, më ka hanë nuk vjen më në banesë, kur ka me të lëshu? Nëse të shën, një ta bën! O kuku, He? a kuku, Mos të më kukat, mëre! Pa një bre, ali lem, lem, të durej. Qe, qe ideja, qe. A ja bujmë grus tonë një surprizë në sonte? Një surprizë, po theme? Po. Po ja boj. Po s'baj gore, vërtet? Po, Quan një, Jo, quan. që dy. Hajde, që dy, Yeah. e ngam. Kështu, ideja është kështu. Din sa rënë quta jo? Gruja jam din 12 natës mbret E, banesë. surpriza është kështu. Ti sonte shkon në shtëpi, shkoj unë në Antonin. Banesë. Po. Ha? Qa më do këtë ide? O, Ha? ha. Gruja jam nuk një më e ty? Po, a si ju më bëjë, sa më nëjë qajmë, këme që më bëjë, këmë ndryshu. A, po, Vetë. e normal yllat ndryshojnë. E, po. hajde. Shumë, shumë. E, hajde, E, shimi. unë, e, unë e shko me bo. Ti shko, rrim banesë teme, hajde. Ha, në banesë tonë. Po. Ej, Ha? e kush është aty? Kë kush vish gruaja jam, është hec. Aha, mirë Hajde. shumë. Juri, Ha? a di që shpipi ka kje? Ha? Surprizë, ma surprizë! Hajde tjetri, a ka mo? Ka hinë o djallë? Shëne, A në dilë që kre, bro, hajt, hajt. Hajt, kush, vllave. veç veç diçka, u blodhe. Ha? Më sa shtu Ajvani me konkuru për këngëtar më bëll. Më bo yll? Pa. Ja këtu më bo trekëndsh. Hajt vllave, jam hec, hec. Hec, hajt. Vallaj, kush ka kë? Një te aja i garagjia jori. E s'bedel jashtë se kem puna këtu vllave jam. Kush ka zëmo që ke vani se për i mas kom vakt. Pse s'ki vakt burr? Pse s'ki vakt? Kush ka me do dhe në pasor tjerë. Çka ki me blej aty në pazar të kjerreve? O, kush ka me do dhe në pasor tjerë, ka me blej ljo, ka me se bat modhe. Më fal, emnin? Kush? Kush? Ti dhe ti, kush? S'ka i qëfar qërkuzi. Kush, kush? Ti ke emnin kush, ha? Po, kush, unë e Aha, kam po. kush. Kush, kush i jeti? Unë... Aj, ma... Kush kërkush i jesh? Po, Më fal ti kush, këtë emën ku sa kalon ty? Emrin valloj ma kaloni kush i jami, kush Aha. e. Po më pëlqen. Theu ka jarë, hajde urno, hajde. Kush nuk thena po rrotulluhet toka, thash, edhe nga kënej. Urno. Ta lidhi si veç është në pyetje që je joria, çka je. Edhe është në pyetje karriera e me muzikë, se ndrysh do, më more vesh. Po, kthe, mos në një zonë se kem puna këtu, kthe, hu! Kthehuni tretuzi, Ha, ha, raja e ha. ulqini. Kthehuni e mos më lini. Kthehuni Vazhdo, vazhdo. tretuzi, Vazhdo, vazhdo. kraja e ulqini. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Kthehuni e mos më lini. Bravo! Është thjesht me qove. Qysh të dakë, Unë të ti shoh një intonacion të mrekullueshëm. Jo, me. Interesant o kjo punë. Shoh një paraqitje të jashtëzakonshme. Shoh një djalë një yll të ri, po shoh budallak me vagante ti. Pse kështu? Kush edhe jerë më sa përcëres, më sa bujnë të modhe, jo është në pyetje karriera, se ndrysh do, më. O, ngom. Jak ma dorën. Ngom, los, qa kinë si këtu? Si qa kinë, si kur Qa gja? kinë si këtu? Kur gja kush ja? O djalë, o djalë ngom mu, unë e kam interes me të bo yll ty. A po kupton? Po, po më çudit diçka se fillove me këndu mirë, bukur, a po kupton? Po kënove ult, dush me kënu ma nalt, a mundesh me kënu vlla ma nalt ti? Nuk ka problem, o kush, ku të dush, ku të ta donë, menja i bishëm. Kjo s'ka problem. Për mu s'ka problem, kush, ku të thush, hip, që aty hypi kënej. O djal, o djal, fizikisht në poshtë po kënon me oktavë nalt, du me të pa ty në oktavën e tetë, a po kupton? Tetë, po thonë që aty jam. Që aty jeti, tetë? Falloj të cërkosir. Po, bro. Nga? Ku the më po? Në oktavën e tetë. E ku i bjen kush kjo? Kjo i bjen ka shkosh mbran njerëz në djasin. E... Oktava është fuqia e zonit, më fuqi më... Kam nevojë këtu me m'ndihmu asistenti im. Asistent, ku je?